O burro, erdha unë burro, ku je? Hej, zoti madhe, po ku je mër burr se erdha unë? Po zemër më fal për zot në madh, për kokën tate më fal se po lasha durt në banjë si isha tu gatu. Po hajde pra, hajde pra, hajde pra, kam 2 orë që të thërrase pra. U lodhe ti shpirti im, u lodhe ti bebushi im, u të vdes unë për ty. O burro, po ti e di si është puna e policisë për ne gratë, a kupton? Nalova një budallaqe. O zot, desha me i vu gjop, po pash që kishte ca gjona të mira makinë, i thash, o gjobën, o shampot. Tha jo, du shampot. Unë i buna gjobën, i mora dhe shampot. O zemër, vdeksha unë për ty, mos i more, më je pa pa në farë, për zot në ma, ua, për kokë plakës. Po ti e di që e ke grun e shkallë, policia më e mirë, po për vete mora këtë shampo dhe balsamin për rritje dhe rigjenerimin e flokëve, edhe për ty zemër, e di unë që do më mërzisje ti moj qik, mos e ke zakon, atë mora këtë. Na, për lesht e kokës e të kanë ra. O, shpirti im, faleminderit shumë, jeta ime të dua shumë, faleminderit shumë. Hajdi që edhe unë i kam bo gjithë punët e shtëpisë, nuk kam lon me pluna, kam la, kam shi, o, kam la ato, për kokën tate kam la edhe rrobat, i hekurosa, dhe ne kam gatu, për kokën tate, o shpirti im. Po pra zemër, po, për zotin, për një moment tash si kishe po. I ka të maroj tjerat.